Akademiku i njohur nga Kosova Recep Qosja rrëfehet këtë mbrëmje në emisionin dritare në ekranin e Vision Plus për zhvillimet më të fundit politike në Shqipëri dhe Kosovë. Përballë gazetares Rudina Xhunga, Qosja ndalet veçanërisht tek reforma në drejtësi dhe roli veçantë i ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Liu. Një ambasador i cili bën përpjekje, shumë, me shumë përkushtim, me shumë nder, me shumë sinceritet për ta rregulluar gjendjen në Shqipëri, për ta stabilizuar, për ta normalizuar gjendjen në Shqipëri, sidomos në sistemin e drejtësisë. Dhe mund të them, e dëgjova me shumë mirëkuptim dhe me simpati mosin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të mos ju dhënë viza një numri njerëzve të një numri gjykatësve, prokurorëve dhe gjykatësve dhe prokurorëve në shtatë. Korruptuar. Të korruptuar, natyrisht korruptuar. Unë do të doja që në listën e zezë të këtyre njerëzve që s'do të jepën vizat për të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të futen edhe të ketë një listë të tillë edhe për Kosovën. Duke komentuar krizën politike që ka përfshirë prej muajsh Kosovën dhe protestat e opozitës, Qosja lëshon akuzat e ashpra ndaj kryeministrit Isa Mustafa, për të cilin thotë se duhet të ishte në gjyq si urdhërues i vrasjes së 30 studentëve në protestat në vitet 90. Qeveria në të cilën ka qenë ky njeri ka urdhëruar policinë të shruaj demonstratat e studentëve në vitin 89 dhe në fillim të vitit 90, 1989-1990. Dhe jenë vra, herën e dytë, 32 studentë dhe 70 plagosur. Kjo është statistika që kanë dhënë zyrtarët, jone. E vërteta mund tjetë shumë ma tragjike. Akademiku Qosja ka analizuar edhe çështje të tjera të rëndësishme që kanë trazuar prej kohësh jetën politike në Prishtinë.